Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Oda Podcast. Unë jam Manjola. Unë jam Marko. Dhe unë jam Joana. Dhe si gjithmonë, mbrapa kamerave kena Elvisin. Sonte do hapim një temë tjetër. Një temë që ndoshta kena me pas shumë reagime. Ndoshta të mira, ndoshta të këqija, ndoshta kena me gjyku, ndoshta kanë me na gjyku. Por ke ide, në fakt, mu mas ma veni fajnë as Joans, as faj Markot. Jo, nuk është faji Markot, por unë e kam pa dhe në komente, se na I lexojmë komentet, edhe marrim sugjerimet e tyne, edhe shumica njerëzve, bile kanë nga në femra që e kanë sugjeru. Është ti tregoja. Më falë, po ko kena vu një status dhe kena kërku për njëksve tonë, që çfarë temash keni ju dëshirë që na me diskutu këto në Oda Podcast, dhe një nër temat që ishte në komentet më të shumta ishte kjo tema që na kena qef me bashkëbisedu me ju këto në Odën tonë, që do t'ja lajmë Manjolës për me hap temen. Nuset edhe vjerrat është pak me spec, sepse unë për vedi kam ken nuse, po jam edhe vjehar tash. Rejtja po gjys, kam djalin e fejum, shpejti. Kështu që ndoshta kam e fol në dy shikime. Në shikimin kur kam ken nuse dikur, se kena ken ton tri, apo ja Mark? Po Manjol, po nuk du me të nërprej, ti e the që du me e thonë paka shumë edhe kur jam ken nuse tërsi jetu ba vjerë, po nuk më ndoj që ta personalizojmë, më ndoj që të flasim në mënyrë të përgjithshme, sepse kjo është një temë që I përket jo vetëm brezit tanë ose brezave të ri, por I përket edhe brezave të kaluar të pas parasysh se familja shqiptare a kanë si një kala, që brenda kësaj kalas a keni zoti I shtëpisë, zoja e shtëpisë, fëmia dhe mandena kanë ardhur nuset. Pra, kjo temë ka të bajnë jo vetëm për vjarën edhe nusen, po I ka përkit komplet familjes shqiptare. Unë e mendoj që ka ndryshu, ashtu si kur ndryshon jeta, ka ndryshu edhe filozofia e familjes shqiptare. Dikur, marrëdhëniet midis vjarës edhe nuses kanë kenë më të ngurta, më me keq kuptime, mendojon, që vjara ka pas një autoritet, jo vetëm si një zoj shpijet, por ka herë në disa raste e ka edhe te I kalu. Influencues. E ka te I kalu, sepse nusja me të vërtet që a dash të njekon rregullore në vjarës, me punë të shtëpisë, mënyrën se si gat punë, si pret miq, si pret njëna tjetër, por, si më thënë, nusja ka ken e shtypun në thojza nga autoriteti I vjarës. Po pas dhe ka raste që komunikimi midis vjarës dhe nuses është shumë komunikimi qetë, shumë I kuptueshëm, sepse të dy anë kanë tolerancën, kanë mirë kuptimin, por mendoj unë personalisht të marrë parasysh atë kalumen, historit, tregimet, goellanat, mendoj që nuset kanë vujt me vjarrat, bile, ata vjarrat që janë kënë nuse dikur, e kanë harru, e kur janë ba vjarra, ja kanë këthy mandena vajzave të reja. Kurse unë tham, të ti, Marko I doli pak zot vjarrave, ka pas edhe se ti therë ma dhe për nuseve, po me fjalin e fundit pa nuseve, po në fakt ka pas se ti the në atë kohë, ma shumë se na fillojmë me atë kohën se ka kënë dikur edhe fillojmë të shëllëvim ditë të sotit, edhe the që vjerrat kanë te kalu I fia të cakun e vetë, por ki pas boll që kanë hi edhe nusën në shpi, edhe kanë këthy mrapsh një shpi. Po. Që nuk kanë kënë, ai raporti është I dyanshëm, që ka pas edhe kështu, edhe ashtu. Thuti, po ka pas edhe krejt ndryshe. Tesh, për me dalë në fakt një shprehje e vjetër që ka kenë, që e përdori malasat, për shembull kur martohet dikush thojnë të ardh nusja,
kamen e marë, pas nusja kamen e marë. Dhe më thonë, si fakt, shprehjet ja vën fojnë pak nusës. Sepse, për që thot art nusja kam marë, është, dhe më thonë, na jena në regull. Inshallah na vjen nusja me Ma kam njëll marë. ti ke drejt që thuat, po kanë shprehjet për nusën edhe këngët, ja kanë kënu nusjet, mashallah, në erdi nusja bukur, por ku ka kryt kënga edhe dasma, më në nusja në ata shtëpia që ka hinë, kanë çdo shtëpi ose çdo ka hinë ka pas rregullat e veta. Po. Tjena sinqertë. Zakonet në çdo Nuk krajini ka se po du mi vu si me thanë, faj vjarrave, se ata vjarra kanë kanë nusë diku, ata kanë kalu nërë të në gja, edhe prep ka edhe për aty në nusëve që i fun në shpi, e thënë ke fut flakin në shpi, nuk e diskutojnë gja, po unë e kam si filozofi, okay? Sepse çdo vajzë, kur është vajzë dhe pa martume, vajza ka andra, vajza thot kur të shkoj të burri, unë du me kenë zoj shpijet, ka me kenë zoja shpis, ka me kenë drita shpis. E shkon ka herë të burri, e lajnë cep divanit dhe të najon. Ti të fol për në kohën për para, se tesh s'ka manu se vajza që rrinë për cepa divanit, se ka i ka jako. Si ka kenë për para. E ki kam tërqish Si ka në kenë për divan. para. Tesh ato before and after. Si ka kenë për para. Si ka kenë për para, por edhe sot ka, është shumë raste, në për shumë zona orale, tjena sinqert, mundë me afut brush nëse dëna, ka sa dush në persona orale, ka dy ekseme, ka sa dush në persona orale, ku prep reja nuset vujnë, për vjarrave, ke edhe ekstremin tjetër ku nuset nuk i pysin vjarrat hiç, sepse nuk jetojnë me ta. A kupton? Tesh, për ditën e sotit, si ka kenë, unë nuk e besoj atë ekstrem. Jo, ti nuk e besoj. No, ato vende që thot Marko ka, që ekzistojnë nëpër vende në Shqipni, për shembull, në po flasim për qytetet e për vendet që janë i firma vendet orale, po për shembull që nuk janë ndoshta në përfshirë, për flekut edhe ala vazhdojnë që nusja nuk e nin vedin zoj shpijet ose pjesë e shtëpisë, sepse duhet gjithmonë me bërë që thot vjarra, mas ban këtë, që kështu, ban kështu, tjena sinqert. Unë nuk po du mi dalë zot. Aja shumë gabim. Nuk po du mi dalë zot femnave. Aja shumë gabim, por edhe statusi zoj shpijet është një status që duhet fitu. Sepse ti nuk mundesh me ardh nuse edhe me fitu statusin zoj shpijet fill. Aja është një status që me kalimin e kohës njeriu duhet me fitu vetë. Ke shumë drejt Gjohan, po ndoshta vjarra bëhet 90 vjeçe, e ti nuse ki më bëhet 80 vjeçe, e kur dhe më bëhet zoj shpijet ti? Ti 80 vjeçe. Okej, ti jo, tash edhe ajo që thutin rregull është, por në bazë zakoneve është mosha. Sepse kur ki shku edhe ti një darkë dikun, kanë vu krye plakun, mandajna kush ka kenë në plakun, edhe nëse ki keni rizet, vjeç nuk ka vu kush në kryt tavolinës. Nuk e kam të respekti, sepse respekti normalisht që është reciprok midis nusës. Po ti the është 80 vjeçë nusja, po çka kena me bën nusës nëse është plaka e lodhësh, me plaka para kohës. Çdo vajzë e re ka ëndër të marrë një burr që dën. Dhe të shkojnë të shtëpia ti burrit e të bëhet zoj shtëpie të ti. Kurse unë pra mendoj kështu, atëherë ka fajin djali. Nëse djali nuk din për me i dhanë vendin gjithkujt, nancë edhe grus, atëherë ai duhet me kenë rregullatori. Jo, kja tem tjetër. Unë e them marrëdhënie gru. Pa. Amin gruaja me vjarën. Nusja me vjarën. Se më dhëna djali ka pozicionin tjetër. Ja, do bi dakord me Gjoanën, sepse në qoftë se thuti, mas më qeshtu është. Ja, po në qoftë ti thu, do më thonë që njena është plake, tjetra e reje, po është ba dhe e reje, është ba 70 vjeqe, është alon nana gjallë. Jo, e kisha fjale. Nuk mund me zë myt nanat, se vjerrat. Se të shaja është gjallë, se një që jeti ka lanë zotin, fundit. Por kur njeri ju, bien dakord, sepse mundet edhe mas mëra, edhe ato që nuk bin dakord me jetu bashkë, nuk dhe me thonë që janë nuset këqia ose vjarat këqia, ashtu kanë ra dakord. Po kur bien dakord për me jetu, duhet të dyja palët me lshu ka pak. Po. Duhet mirë kuptim. Edhe duhet mirë kuptim i të dy palëve. Kur ato dy palët, se ka herë femna pak për i natyrës, ashtë më nërshë se, për shama, a ki vurej, nuk nin shumë të thonë që të bashamat nusja me vjahren. Jo atë shumë. Zakonisht është nusja me vjahren, se janë femnat pak që kanë atë... është natyra femnes, por mendoj që është edhe djali,
ai që duhet për me javon atë vendin që meriton edhe nans, edhe grus, edhe me ken ai që i rregullon pak të marrëdhëniet, nëse marrëdhëniet nuk janë si duhet, me gjetë një lloj rrugëzimit edhe mirëkuptimit. Kërë që nuk është kur ne po flasim për vjerrat dhe për nuset, për ata që jetojnë tonë bashkë, se ka dhe vjerra e nuse që nuk jetojnë bashkë, dhe mund të kenë marrëdhënie shumë të mira, mundën edhe prep mos me jetu bashkë dhe prep mos me kenë kënaqur njëri me tjetrin. Ne që jetojnë bashkë edhe ka njof që shkojnë shumë mirë, dhe janë të dyja palët, aja thot për shembull për nusen e kam si vajzën teme, ose e kam vjerrën si nanën teme, ka gjithë farit. Kështu që të aja pikë në fakt, desha me thonë dy gjana. Nan, si fakt s'bëhet kërkush. Mundëm dhe me thonë e dun shpirtet e tëna, po nan është e kot me thonë. Është e shkëlqyshme, po nan ja. Ti ke edhe vajza ose gra që nuk respektojnë mjaftueshëm as nanën e vet që ja ka bërë. Është edhe realiste. Po, edhe ajo ekziston sepse unë kam thonë edhe unë bile këtë një prej atyne kur kena fol për nanën, që kam fol për nanën se sot mrekullueshme janë nanat, edhe tham prap, nana është e mrekullueshme. Keni thonë që ja po ka edhe vajzat këqija, ka edhe nanat këqija. Marr ata për mendimin tim të paktën, është një shumicë shumë e vogël. Nuk munden mu marrë në konsiderim. Por nana që e ka tamam emnin nan, jep çdo gjë për fëmin. Ja, në anekdotë është me ngatru pak. Ja pra, për një atë po thëmë. Pa pra, tesh lenta përfundoj unë e fjalin, se kam edhe një medal. Të thonë këtë fjali, aja që du me thonë është, janë dy femna në shtëpi që dojnë të njëjtin person shumë, sepse si theti, nusi është martu edhe e dan djalin. E dan si sytë e ballit. Janë marrë me dashni, se s'po thojnë për e dyne me shkusi, po e ka marrë me dashni edhe dan si sytë e ballit. Edhe nana e dan djalin si sytë e ballit. Edhe ma i shpirt. Tesh kur të dyja bëhen bashk, pa me dasht, aja shpilu lëzën. Absolutisht. Pa me ken kundra njëna tjetrës, atë shpi ka ra zjermi. Ose thuje shkurt e tra që shipe shkodran që i ka ra pika. Po, një diqa që a kanë thonë në tëna proje shqiptarët, me thënë këna pasi zakon, që kur a martu një qiftëri, për më thonë, o martu qiftëri me kriju një familje të re. Po. Okej? Prandaj na qiftëri shkën të nana baba, të vjera, edhe nana baba i mësën, në kuptimin e fjalës, në bazë të rregullave aty nëse si mi jetu, sepse ata janë të ri. Pa marr, dhe më thonë jetu këtu në kohë mrapa, se sot, djali e me djali jetë, s'kanë me në pyt, edhe me jutsu. Si koncept i filozofisë familjes shqiptare deri dhe vitet 90 edhe sot manjol. Sot ki prep rini që jetojnë vedi, nuk ka kur gjatë keqe, kanë komunikimin e shumë mirë, po unë e kisha të autoriteti që ja ka dhanë kultura shqiptare vjerrës. Tjena sinqert, ka kënë tej për vulgar, për mendimin tem. Në shumicën e rasteve. Janë dy ekstreme, Keme miliona raste që vjera ka shku mirë me nusen, keme raste ku nusja ka kënë që stadash gjave që me mund me hapër i pëgjeret. A kupton? Por, si filozofi, në tëna historinat, në tëna shkrimet, në tëna tregimet, autoriteti i vjerës në shtëpi ka ba ligjin. Pra nejna, unë mendoj që ditë sot ka në shu, po prep që të shqiptari rrinë i fija ja në gen, në ushta që edhe të gjenerata, se për shamo gjenerata jonë kena mi pas komplet mentalitetin më nëshe, vjeher nuse, ose vjeher dhanër, kanë me kenë komplet më nëshe, sepse jetojmë, kërë që për njët nuk duhet edhe me gjyku ka i herë ma shumë se duhet, se ka kenë mentalitetin atë kohë ashtu, kanë kenë mundësinat, se
në fundit, shumica njerëzve që kanë jetu për shembull me vjerri, kanë jetu se ka kënë fukaralliku, një shtëpi kanë pas ata brez mas brezit, nuk është se kanë pas mundësinë ata me thonë po dahna në vedi, pavarësisht ndoshta kanë jetu i shtëpi e gjithë secili kanë pas ka i llome, kanë thonë jena dam, në kuptimin e fjalës me buke, me ekonomie, me gjana. Po dhe ka 3 kunora një shtëpi, ka 4 kunora një shtëpi. Do të thonë për i varfënis kanë na jeton bashkë. Shpesh herë. Unë bida kërë shumë me ty Gjohan, edhe me Manjolin, se bëma së rada kërë me ju kuku kërë mu që më ten. Po ja, e kam fjallin që përme që bida kërë me ty, unë jam plotësisht dakord me faktin që na shqiptarët kena një traditë të jashtëzakonshme të familjes, sepse kur jetën me vjerë, ose me babë me nanë, fëmija arritin me gjysh, ka një dashni tjetër, ka një edukat tjetër që pak kombe e kanë. Absolutisht jam dakord me këtë që thoni ju, jam pjesë e juja, jam pjesë edhe kësaj familje edhe vetë. Edhe pjesë e Oda Podcast. Jetoj me nanë e babë, plus një pa dhe mesat për gjyshe. Unë e kam fjallën edhe i herë, sepse është ndryshe vjarrat kanë gjiku nusen, ndryshe kanë gjiku vajzën e vetë. Jena sinqerë dëshë. Nuk thoshe të për një të thoshe s'kan dash me aba vajzë vetë, që e kanë ba nusës. Në gjë, për një të vajzën e kanë këqyrë nëryshe, nusën e kanë këqyrë nëryshe. Po, thash pro, që... Edhe herë, nuk ka se kam gjo me vjarë. Një është se edhe djallin e kanë këqyrë nëryshe, edhe andreja nëryshe, sepse... Edhe djallin nëryshe, edhe andreja nëryshe. Si kur tha Manjola që në fundit vjarra nuk të bëhet nan, as vjarri nuk të bëhet bab, po një ashtu as nusja nuk të bëhet vajz, as vandrej nuk të bëhet djallë, sa do i mirë me kenë. Që që është vlenë e njëjta gjë në të dyja rastet. Në karrierën teme, një pjesë soj, kam punu me përkthime me gjana, në për spitale. Edhe leqt që shkosha me përkthy për ta, kur s'kishin kërkan aty, thoshin si e majnone, që bënë, thote, ma i bi, nuk kam ken me fat. Se i thosha vej që kanal, e së më fali zoti vajz. Po. Sepse, tha, në rini, tha, si burri, tha, si nana, tha, si gratë, thojnë, i shala me djallë. E në pleqni, tha, djemë t'joshin me jetë, tha, po duhet vajza. Absolutisht. E pra, kam ken edhe në linje, kanë linë të rritë, edhe qiftet e reja, kina e ba djallë. Pra në 2 ekstreme, djalli, po shto djallë se kam djallë e vajzë, edhe i du si dritet e 2. Por, djalli ka emnin e malë kur linë. Vajza ka emnin e malë kur plakesh. Ishte një Kosovar, një shqiptar Kosove që e kam njëte një për këtyne reels në Instagram se na kalu me pritë nusja të vajzat e djali, po me që jena të kjo të puna vajzë dhe thote djali është për emen, e vajza është për zemër. Është e vërtet. Por na ishim të full ma shumë për punën e nuseve edhe vjerave. Po, jo, isha të thonë që nuk ka lidhje se vajza ose djali. Unë e vlerësoj jo vetëm vajzën, por femnën e ben në pjedestal, në falet të kanë. Jo, dishe me dojtë të aja që theti që nërshë gjykan vajzën, nërshë gjykan... Ashtë të vërtetë. Ashtë të vërtetë. Haraj, Manjol, po si the vajzat, ka dhe vajza, se s'de me thonë gjak, se personalisht një vajza që edhe telefon në usta nuk i bajnë nënës vetë, ose përjtojnë me ditë, mi thonë si ki një. Kështë nuk ka i herë, nuk përgjësi ka dalë kjo që vajza banë ma shumë, edhe banë ma shumë në përgjësi për prindin, po kjo edhe vajza që nuk bajnë ashtu si duhet. Mas kena këtë shkuptime, se nësina do fakti që unë po flasë në këtë mënyrë, nuk është se unë kam kurba me femnen, sepse shoqër zotit e kam nënë në gjallë, kam 3 motra, kam 2 vajza, kam 2 mesa, jam e rrethu me femrat dhe i du të pana më shpirt. Por, unë jam prep i rjeti mendimit që në kulturën shqiptare, në zakonet shqiptare, nuset shqiptare kanë vujt. Po, marmar. Pik. Kanë vujt. Unë po të thami këtë. Edhe
a kanë për mendimin tim një gabim shumë i madh në kulturën tonë, sepse pa vujt nusja, edhe ka mënu se është e drejt, e ja ka ba nusës vet, e kja ka arë për mendimin tim edhe një pjesë nga ignoranca. Pa tjetër. Sepse, kus pa të komunikim, as me fëmin tënë s'kemi marrë. As diskutohet. Lene e ma me fëmin e dikuj. Po në një këtë tjetër. Po me ma thonë mama, një fjallë, dronë, se nuk është rrejmë po me thonë, ose nuk është nana si herë. Nëns, e falë. E harran. Sepse e kënë zemër. Vjerës në ke harran. Dhe shtjena të sinqert. Thama dhe këtë tjetërën që brezi joni to, dhe më thonë, dherë të brezi i Gjohan sa është ma i voglin, Elvisin kena ma të voglin, dherë të Elvisit i ky brez, është ai që respektan nanën e babën. Me kuptimin që je sot, sa vjeç je, kjo është me jetë, por... 25. Por, e vërteta është që je 25 vjeç, por nanën e babën, Allah sot e kësoj ditet, i ke prap priority janë numër 1. Njëtën tënde. Dhe më thonë, sa do ditë këqia të mira, je shkapet për tokë, je që për prej tokët, i kena nëjna në këtenen, si kilon kur mrapa. Po, bëjnë, shumica djemve shqiptarë... Pra, unë thamë dherë këtë brez. Tesh, unë mundë me thonë, edhe brezin 30 vjeqare në të. Që nuk e mendojnë ma ashtu si e mendon ti. Na duhet me kënë sinqerë mas me vu faj brezave, çdo brez në shon, çdo brez. Po, edhe ka herë, ky brezi i ri, në fakt, ky brezi i ri ka dhe prind që janë, prind e këtij brezi të ri, janë edhe ata një brez tjetër që janë pak më të pamvarën. Gjenerat tjetër, kurse gjenerata e prindve tonë, ata kanë nevojë për ndihmën tonë. Kurse si për shembull na kur na vin koha që mu bë për fëmijët ton, inshallah jena gjallë ndihmojmë njëri tjetrin. Po ndihmojmë njëri tjetrin, por nuk e kena nevojshme njësaj, pa na mund të kena nevojshme dashnin, atë respektin, gjana sepse se s'ke ndoshta nevojë për gjana të tjera, për dashni kena pas gjithmonë nevojë e për kujdesin e fëmijës ton, por prap jena një brez tjetër që na edhe më shumë kena me mirë kuptu fëmin, se sa mundem na mirë kuptu brezi i prindve ton. Brezi i prindve ton nuk mundem na mi ndryshu ma në këtë moshë. Unë e kam thënë 2-3 herë kur kam ndaj me njerëz në për bankete, edhe me që jam këtu, pa them edhe këto. Filozofia shqiptare, sidomos e grave, ka kënë që fëmia e kanë bërë detyrë me nej me prindën. Kanë thonë që djali e ka për detyrë me nej me prindën. E une e kam shprej kështu. Djali nuk e ka për detyrë me nej me prindën, në rast se ai nuk e nin me dashni. Se në rast se ai rrin me prindën, se e ka për detyrë, aja nuk njihet. Ja, e vërtet. Aty bëj dakord. Kjo se ti nuk ke dashni për babën anë, me nej me babën anë, se të mon dashnia, të mon jeta. Ja. E kalumja atyne, vujtjet, dashnia që ta kanë dhanë, ti s'ke pse rri me ta. Për me dhe me ta, që e ke për detyrë, aja për mendimin tem, as një djallë, as një vajzë, mos rri me prindë vetë, mos ta bajnë, se është falso, është kotë. Si dhe me marim. Të shtje dhe jemi o këty të vjerria, të vjerra nusja. Femna shqiptare njifet për një femen e meqme, femen e fort, femen me guxim, por edhe femen e shtypun. Femna shqiptare në tëna kohënat është e shtypun, a kene shtypun nga burri, a kene shtypun nga shoqënia, a kene shtypun nga zakoni, a kene shtypun nga vjerra. Na shqiptar jena, e kena pa, e kena lexu, e kena një, kje dhe filma, kje dhe dokumentar, një në tjetër. Pra edhe herë marrëdhëniet që kanë shumë të vrashta, për me përashtu ata individat po, ka pas që shkojnë mirë, si kanë darë si vajzën e vetë, si nanën e vetë, pa probleme, po në përgjithësi, marrëdhëniet midis vjerrës edhe nusës kanë shumë të tensive, shumë me autoritet, vajzat shqiptare kanë vujt. Ka dhe sot raste që vujnë, ka dhe sot vjerrat që vujnë për nusëve.
Se të shme të Unë besoj, më fal, a di pse kanë vujt, kjo e mendimi jeme, se të shnajina të dhanë mendimet tona, kanë vujt prep po tham, sepse në kjo fse ka egzistu kjo gjë, djali nuk ka ken mjaftushën zot shpijet aty me dasht, me dit mi nda gjanat, pik. Sepse them në atë moment sepse kena bo këta vjera ka këtë emnin shumë si Google i kena bo vjera. Po janë Google tanë botën, e vetëm kulturën shqiptare. E kena tanë botën Google. Jo, se pami pa për shembull, kena edhe telenovelat turke që ja la kësaj dite. Ke filmat amerikanë në vjarë, ke Google. Po, ja, domethënë është për amerikanë se kisha thonë, por i kanë në atë ekstrem që i tu i përmend ti. Pse nuk flasin vetëm për të keqen, pse nuk flasin edhe për të mirën? Ti mund thush janë përgjithësi janë të këqija. Unë e thash si filozofi, nuk thash se janë këqija si femna këqija. A kënë filozofia që unë jam vjarra, ti të shikirë nuse këto, unë të të mësaj ty si me ba pedhen, ma se ban me sheqer, ban e me mjall, unë të të mësaj që si frekoros. Mirë, ma, ata kanë kënë the dhe ti prej mentaliteteve, prej zakoneve, nuk ka kënë. Unë të shkafen, ti do bashkë që të thëmë, unë jam, a kuptan, ka kënë, ma nuk munda me mshe. Sot është që ta mshehin. Ka herë është të shpreja që e konë Amerikanë që thojnë, nuk është që thu, po si e thu. Se mund është dhe mi thonë që hajde, s'du me mësu, se normal, se të është një vojës, 19 vjeqa, 20 vjeqa, nuk e di sa martohen, preja, normal që ka me ditë pak ma pak. Se nuk ka përite, nuk ka qitë si ban vjera, por varet edhe si ja thu, se në kjo se ti ja thu me atë kuptimin, si thu ti me atë autoritetin që unë di ma shumë, ka pas edhe shumë vjera që janë shumë të meqme, edhe din. Kanë ditë së mjardh nuses, edhe ata kanë shumë mirë. Arsia pëse unë e shprej në këtë mënyrë, se unë e menoj që kena kënë shumë, të shena ma pak, kena kënë shoqni autoritare. Shqive, më falit të gërë. Autoritare të shti vjerave, por autoritare edhe me shkojt. Po, më falit për që të shme dhona. Kena kënë shoqni autoritare. Pse? Për para. Ki pas kryetarin e lagjes, bajraktarin, nën kryetarin, sekretarin, manë në kryplaku, manë kryetari i fisit, kryetari i shpis, kryetari i shpis, zemën si shpis, dhe me thanë, tonë kanë dash një farë autoritetit. Pra nëjna që vjarrat, që dhe me thanë që kanë pa 3-4 nuse, kanë nëjë ata, në burna, të ban këtë, mas ban kështu, nuk jam të isha. Kjo është një realitet i shqiptarve. Nuk kena ka me i ka dur zbukoje. A zbut, po. Ka një shu, po. Jo, a zbut, ka. Unë për mendimin tem, të pak të në këtu, a zhduk. Në Amerikë. Po tërsi në po flasin për lagjen tonë. Po për lagjen tonë, po thamë se në ku jena. Nuk ka ma. Kush të njën ma, po të njën. Ja, të është tjena realist. Ke i fmin tëmë, që kujton se fmija jëtë e jemi kena mi dhonë urdhëna? Së në këndat maj. Jo të se konë një shru pra. Jo të po thamë. Jo se konë një shru, po nërta e urdhë në jemë në kemë përganisit dhe ti. Po normal pra, se ti e respektan autoritetin e ti. Nërsa ne, nërta dikur, se të është nuk është se së në njëmë, se dhe më thonë, me marrë tjale, se si jena ma fmi, se na janë ba fmija, kur i thojnë burra. Por, kush të ka pyet ty 20 vjeç, grupi, po ta marri mendimin. S'ka rrolla. Po me të marrë mendimi, ko thane mendimi keqë as më se prej. Por mendoj që për shembull fëmijët e brezit ton, kanë pavarësisht se ndoshta nuk ne marrin mendimet ashtu, po prep nuk kanë kushtkojnë pa ba që kanë pa, sepse fëmija bani jo që i thu, po që atë shefty të ba. Kjo se ka me të pa që ti të respektu nanën e babën tanë, kjo se ka me pa që ti se si silësh ti, nuk ka me e ba atë veten, po s'ka kur shkan pa mësu diçka për asaj gja. Kështu që kur thojnë që i prini është pasqyrë fëmijës, është shumë e vërtet. Sepse prep po tham, fëmija nuk ban që i thu, por që atë shef të ba. S'diskutohet, sepse për një familje shnetme, s'ka ka del, dhe më thonë, jo, po e kam fjallin për kamull, kur qef ty të respektu nanën, babën, vjerën, ose si do që t'jenë situata. Por prap, unë thamë që në këtë kohë, në këtë brez, nuk para merë parasysh se si theti, jena, në është dhe zoja vedit, rrugën e din, makinën e din,
punën e ka, kyt e ka. Po pra, është kjo pavarësia që vjen asaj. Edhe kalanonën ose baba, unë kradios. Në kohën përpara s'ka pasur pavarësi. Shumica vjerrave sot. Po. Pavarësisht nga cila krahin vinë, nga cili mal, nga cila fush, nga cili qytet. Kanë kryer një shkollë të vjeçare, kanë kryer një shkollë të mesme, kanë pa më shumë, kuptojnë jetën e fije më mirë. Domethënë, kanë hi një civilizim njerëzor ndryshe. Po. Por, në kulturën shqiptare, në bërthamën e kulturës shqiptare, marrëdhëniet vjerë nuse kanë të ashpra. Por masara se ka edhe opinioni, Pas, për kulturës, kanë pas autoritet aq të madh, sa që 90% vajzave kanë vujt. Edhe une nuk mundem me vu dorën zjem për individat, se jam këtu për atë punë, unë flas që kam pa, që kam një, që kam lezu, që më kanë thënë. Sepse kështu njëri ndërton atë mendimin e vet. Se ne kena i fije shoshni e kena kalu. Po ka kënë kjo opinioni që shqiptari në shekuj ka jetu për opinion. Edhe sado që ka në shukua prep jetojnë për opinion. Që thënë janë edhe ka kënë kjo opinioni që për njatë në ushta i ka egzigeru pak edhe këta gjana që thuti, sepse prep me shku të vjerët e nusja, ka arë nusja, ja ka thonë, po mas me ban, kështu, mas me ban nusja jeme, kështu, kanë me full kujshia, nuk kanë jetu për vedi, kanë jetu për tjerë, që po thot filani, që po thot fisteko. Kështu që kanë kenë shumë gjana në atë ko, që kanë influencu nusja s'ka pasat pavarësin që ka sot, që në është me jetu në vedi, edhe ja dasht për me jetu në atë mënyrë, me vjerrit, së do që mund t'jenë trajtu. Jo, në është deri një farë piket edhe me papos mundësin, ka kenë marrë më do. Prej nënse prej papos. Pra, opinioni, mentaliteti. Jo se e kilon se, në është kisha thonë në 30 vjeçarin e fundit, kush ka dasht me dalë në vedi ka mujtë. Në një mënyrë një tjetër, ka mujtë me ja përballu jetis. Si tha Marko Parë, qofse nuk e ban me zemër, a gjatë të qirin, qofse jetu naj me zër, ashtë këtë. Sa ki pas që nështë ka jetu një shpi, edhe nështë s'kan fol me vite njëni me tjetërin. Po ka jetu i shpi se s'kan pas ku më shku. Se një shpi me 2 dhoma kan pas, se s'kan pas kur shkojnë tjetër. Edhe kur ka dek nështë vjerri ose vjerra, janë vesh edhe me të zeza një vit, po ku kanë kënë gjallë, si kanë rru 2 fjallë bashkë. Jo vetëm këtë rast, në këtë temë që kena kapë, por më nëjë se në kena si shoshni kena një problem të madhë. Memorie, në harrojmë shpejt. Në tana segmentet e jetë. Jo vetëm marrëdhënia midis vjerrës edhe nusës. Vjerra harron sa ke nuse, dikur, më men vjerrën e vetë. Harran sa ke nusë dikur, prep kja nusja, bëhen vjerë, harran sa ke nusë dikur. Po, në gjë, nga njëherë, atë nërshon se asjel mirë, apo nërshon se asjel keq. Tësh, unë kisha thonë, jo gjithmonë njerëzit nërshojnë prej sjelljes që kanë pas. Sepse unë kisha thonë, paktën, me teori, në qoftë se asjel keq, aja zë me aba keq, dikur. S'kisha dasht dhe më thonë, kisha thonë që unë e di se si nlihem, pse kisha dasht me mdasht për shumë me murry nusja, sepse aja se ka dasht në qoftë e vjera për shumë dhe s'jel keq, a kujton se ka me dasht? Tishtë e shumë drejt manjot, po fatkeqësisht, në të kalumen, në shoshnin shqiptare, aja e keqja a ba normale. Po. Kur është e keqja a ba 10 herë, 20 herë, shoshnia e ka kësyrë si diqa normale edhe e kanë pranu, edhe kanë vazhdu, kanë ba njëtën gjë. Kena të sinqert. Jo vetëm këtë rast, në shumë rast. Në shumë rast, dhe po. Jo vetë që e kanë pranu, po e kanë lëvdu. Edhe kanë lëvdu. Sa e fort. Ba me hi, me diftu në raste personale që kam paon, njerëzit mundin me thonë kjo a budal e kjo rrenë. Unë kam pa edhe vjerën të rrahëren, të rrahë nusën e vetë. Kjo është një ekstrem. Unë e kam pa. Pra, nuk janë të njësaj, kam pa edhe vjerra, tjala, këjt nusës vetë të janë një morë. Po bëndu me thonë, na si shoshni, mendoj që kina kenë shumë shoshni e ngurt në marrëdhëniet midis vjerrës. Ata ekstremet besoj
ata ekstremet kanë null në të dyja rastet, edhe ana sjelltës. Ki pas edhe nuse që kanë bërë të njëjtën gjë. Në atë kohë shumë pak. Në atë kohë këtë kohë. Unë e flet në një se Shqyr zoti që nuk dali me emna. Shqyr me të drejtën, paktën se për i tu nuk e besoj që mundet me një gjë tillë. Për në Amerikë jo. Ndërsa për Shqipni, jo. Po thojmë realitetin, se s'ma do mendja që është në i vjerë që ato kanë me shkop. Amerikë, se të që i në work, se s'po gëtën mira fëmis të në jam mëses. Një nga që thot më këtë. Të shumë thosh për që me nëj vetën, kjo është mendimi jem personal. Nërsa për Shqipni, jena dhe ata, unë i kam pa për shembull, se shof shumë, po një atëherë kur mundem, shof që i xorri nusja prind pleq të shef në të najt jashtë, në shkolla, nuk zjarë nusja dhe, i zjarë djali. Te shumë po thamë se që atojnë se... Mundet nusja me i zjarë prind të djali jashtë, po si zjarë djali. Pa pra, të shdulit të një fjallë që të gjohana. Po e dimë në fjallë që të gjohana, ka drejtën e ka shumë një. Për një atë pra, por, si fakt, thot e zorri nusja, s'thot se zorri djali, as njeni s'thot që më zorri djali jashtë, po thot më zorri nusja jashtë. Pse? Sepse nusja ka pas një që fuqi mi djalin, sa djali s'është marrë hiç parasysh, ka dalë po fill prej lojet. Të shenë një gjatë është, ka duhet me bëjt tim tjetër të për djalin edhe për nanën e babin, ose për djalin edhe për vjarën. Onë po thamë se si ka mundësi që më falë, se jena të folë për nuset edhe për vjarët. Si ka mundësi, se edhe ju që në shifni e në njekni, që gjithmonë dona me shfrytëzuar rastin mi u falenderu, keni me nallon edhe ju të shata dona ato mendimet tuja, edhe ato komentet tuja, ato historit tuja, të zhveni qatë dëni, nuk keni nevojë më i diftu tona me emër me emër, por dona pak edhe, sepse kjo tema ishte ajo që na keni sugjeru ju ne. Po si ka mundësi që gjithmonë thojnë vjerra me nusen, vjerra me dhëndrin shkan mirë? Po. Kjo është e vërtet. Si ka mundësi? Sepse unë mendoj që vjerra të dashë dhëndrin, me nënë që ka me dash vajzën Landri. Po pse, vjera nuk dënë që me dash të djalin nusja? Ja. Pse? Nuk dënë me dash kur sa dënë nana. Sepse nana, du me thonë një diqa, më falë. Ose për dalim të kja që thashën janë dy femna pash. Du me thonë një diqa që nështë nuk ka shkrejt mira gors, por e pyte një plak. E kam thonë bile pra këtë dhe kom. Edhe mu më ka me ku e kam lezu shumë filozofike. E pyte një plak anë nga Dibra, sepse Dibra në mahën se janë truni i shqiptarve. Edhe kishte familje e madhe, me gra, me fmi, me nipa, me mesa, me shumë djem. Edhe i thane, do në me të pyte diqa, po i thët, a duhet ma shumë nana apo gruja? Tanë heshne, tanë të prit, që pa thotë, kësë plak i meqëm shumë. Kësë anë një gjatha, shumë pyetje e shtirë, tha, por, për para se me të përgjigjë, unë du me të bëj një pyetje ty. Ornaj, tha, a danë ma shumë vlan, apo djalin? Kësa, vlan e du bol, po djalin e du ma shumë se tanë botën. I tha, kush të ka bëj djalin, gruja apo nana? Edhe tanë, mjëllë në gojën. E bukur. Bërda të këtë e thandi me jo? Ja, të shë... Më falë, se ishte me thonën të shkja gruja apo nana. Unë nuk... është me falë një sekund. Ja, thuje, po... Po e tha. E thash në fillim. Mirë, sa me ndohë gjona, ta thamë një përgjigjet shkurt? No. Ja, me nuk pësë pëmleni me fort, po vazhdoni, ja, vazhda, shkurt. E kisha me thonë... Non... E kisha me thonë në gjarë. Ki vetëm një. Nuse... Mund është me pas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, dhe ishta me thonë, Elon, por... Kja shumë e kulaj me tha. Nan nuk të bëhet kush. Faleminderit. Edhe si dhem nans, si dhem kur. As babs, as kërkuin këtë botë. Edhe Zoti, po ta ditë Zoti se ishte ma mirë, që fëmia me linë për babs, kishte linë për babs, por Zoti zgjolli nanën. Pa nan nuk ka jetë. Gruja, ashtë aja, nana, që është e pas e vënsushme. Edhe ka kënë që në tonë e dina është krejt shkurt një, ka kënë si legenda, si pralla, diçka që thoi një djallë,
ka dasht për mu ba shumë i njoftën edhe i ka thënë mreti që shka my të nane ndu zemrën e nanës me ma pru një qëto në qantë edhe rrugës ku ka shku me aqu të mreti atë zemrën e nanës a rëzu edhe i ka thënë au vrave birë edhe pse ja ka ba keq nana prep ka thënë au vrave birë kështu që janë dy dashnit ndryshme por Nuk krahasohen. Por nan nuk të bëhet kush në këtë jetë. Gjithë shka tjetër gjenë, por nan nuk të bëhet kush në këtë jetë. Na kena shumë raste që dina, që njerëzit janë edhe pa gru, ose janë da me gru, ose kanë marrë edhe 2-3 gra, sepse me nanen, me dashnjë nanës nuk bëhet. Këtërsi është një diçka që nuk ka nevojë, më mërmej edhe një njeri i rëndom, atë nivelin e dashnjës nanës. Por kja më falë nuk i jep drejt nanës për mu ba e keqe, me një nësen asë kur gjopë, se nana ka këtë vend të shkërësor. Kja të regova unë që ka thënë i plaka është filozofike, më. Po, jo, ajo në një anë kuptohet edhe ajo. Nana është, aja gruja është nana jote. Po. Kurse gruja jote është nana djallit. Po. Dhe më thënë, janë 2 nana aty. Po. Nuk është një nana. Po. Vetë nana jote. Po, nana djallit, po nana fëmis, e ke është respekti detyrueshëm, sepse dhe mos dashtia nana fëmisën. Por dashnia mund mos jetë më e njëjtë. Kurse për nanën, aja dashni nuk ndryshon kur. Respektin, ti edhe mos kjo shmame atë njëri, ti kemi allon se zban, sepse a nana fëmista. Po jo dashnin, dashnia nuk është... Nuk janë si përfatësorët, ka shkollajta, e kam fjallin... Kjo është një temë që nuk ka shumë kollaj me folë për këtë temë, sepse jam shumë e sigur që ata miliona viewers që na i kena, ato njerëz që na njekun, ba me i pyet tanë, një për një, tanë kishin mujt me thanë një histori krejt ndryshme, edhe një mendim krejt ndryshme, dhe kja është bukuria. E ka pa thanë edhe Zyli, në fakt një poezi, me ushtartë, edhe kishin tani cingare, edhe kush e meriton këtë cingare, edhe kush të gjenë fjallën ma të shtrenjtë. Nana, normal. Ja, tema për nanën mas të fusim sande. Sa dina të full për vjera, nuk dina të full për nana. Edhe ja vjera është nana dikua, pra. Për një atash, pra, kina bë këta vjera, ti kina bë shumë Google, por më duket, jina të jetu në epoken që kanë nëshu gjanat, sot, janë këthy ata tavolinat. Për vjera dhe pa mjullin. Arsyeja pse vjerrat janë bë Google në thojza, është vetë fakti që sot në numri i nuseve që nuk jetojnë me femna, ka ra 700%. I nuseve që nuk jetojnë? Nuseve që nuk jetojnë me vjerra. Ka ra 700%. Pra mena, vjerrat janë qujtë Google. Se mas t'ishin qujtë Google, kishin jetu 5% me vjerra. Dhe me thonë, defekti ka kënë që ata ka jetu bashkë, se mas t'kishin jetu bashkë, në është ta kishin shku ma mirë. Defekti ka kënë mënyra filozofike, mënyra e kulturës shqiptare. Aty s'ka pas filozofisë, ata ka kënë ignorancë, jo zi filozofisë, që ose ata kanë parë për ignorancë, në gjose e kanë parë gjose. Dhe ignoranca është filozofi. Por... Arsyeja pse vajzat, rejat, nuset nuk jetojnë sot me vjerra, dhe më thonë ka numri... Po, kje edhe nuse që nuk jetojnë, po, jetojnë... Për njëtën arsye. Më falë, por sot ke moshat divorce se kurve që, edhe pse si jetojnë me vjerrat. Ketër, ke prapa është një temë tjetër. No, janë një sekundër, se ne në të shprejtë. A mendoni ju, se nuk janë bërë divorce, pse i kanë rrë vjerrata? Pra të mund nuk janë bërë divorce për parë, për vjerrave. Një sekund, ju thot... A është ti me Gjana. Ju të që vjerra ka kënë. Ata divorce nuk janë bërë për arsina tjera. Sot, që vjerrat po i lajnë rahat nuset. Një sekund për të shprejtë. Mendimin. Sot që vjerrat po i lajnë rahat nuset, edhe nuset po bajnë qatë dojnë vetë, me vedi, me shpin, me djalin e tyne, me gjithë shka, edhe përse të pak naqën edhe po dahen, kështë që nuk ka gjithmonë a shumë këllaj me avu gishtin ati tjetrit, sepse edhe në gjithë të dikur ishte nëryshe, se tash të kanë kënë detyrum, me naj aty mirë, keq, ekonomia, gjanat, mentaliteti, po sot që nuk janë detyrum, kush është i detyru sot? Për të pa diftojnë daqë, po arsyeja pse nuk janë da për para, nuk ka kënë vjerra. Nuk ka se i ka lanë vjerra po do qiftin, se i ka majta jo. Janë kënë shumë segmente po kënë mentaliteti, ma shumë se kur gjallë, s'kënë pas ku me shku mrapa. Nuk dohen
Çifti pse nuk jetojnë në Vjarën? Po dohen Pa ishte Vjara keqe, pra Gogoli. Ja, dohen për 1 milion arsye tjera. Nuk dohen për Vjarës. As nuk kanë me Vjarë, as nuk kanë po martu për Vjarës, as nuk dohen pse nuk Po ki pas edhe shumë vjerri që kanë kenë shumë qifte zotnish, që Absolutisht. djali me nusen i kanë marrë shembull, Po. edhe ndoshta edhe pse kanë pas përçamjen martesë, kanë ndaj bashk Po. sepse janë frymzu tu i pa ata dy pleq se çka kanë kalu, edhe kanë thënë ja, edhe na mund t'ja dalim. Unë Kështu që thash, mundesh mi ja. pa në të dyja aspektet, se s'ka pas vetëm vjerrat këqija, ka pas edhe vjerrat që kanë thashën disa ka herë thënë pra, këtë, por ka edhe pas thash vjerrat që kanë tjetër. kenë edhe shembull për Edhe thash nusen, tjetër ka pas që- nuse që janë rrit pa nan edhe jashtë bë vjerra si nan. Po. Do të thënë ka pas gjithë farë rastesh. Shumë. Por, në këta gjithë dhe rastesh, në shumicën e rasteve, në kulturën shqiptare, vajza, nusja, a kanë shtypun prej Vjarës, edhe kjo mendimi jem, edhe Nuse ka kenë shtypën për kulturë, si ja vetëm për vjerra, ka kenë mentaliteti ashtu. Atje na Jo se ka kenë pikërisht vjerra. ashtu. Tash, në gjë, thua tjetër. janë dy, aja pres me dy thike, thik me dy presa. Thash po, Vjarra ka mësu prej Vjarës. Nusja ka mësu prej Vjarës, e ka vërdu të njëjtën teori. Po, por prap nuk vi dakord, sepse nëse ka hik keq, pse duke me bë dikën tjetër me hik keq. Sa duk normal. Nëse e din që ja çash Duk dhimbja. normale. Ja, dhimbja s'është normale, kur dikush vun, nuk është normale. No. Ti nuk dal mi a bë tjetër. Po, Ke pa më thonë ju arsin pse në kulturën shqiptare, në filmat shqiptare, në tërgimet shqiptare, në grodhana shqiptare, në prallat shqiptare. Sa shumë kanë me në leftu jetën nuset shqiptare. Markut, nuset shqiptare, dhe me thonë bravo, se edhe unë e kam vjerën shumë të keqe, unë e kam vjerën kështu është. Gjithmonë, ja, ta dini prej meja një diçka. Kur unë nap një opinion temin, mundohem mos me thënë me emocion. Me kanë i ftoft në logjik, sepse kur i them gjëra me emocion, thonë, a thu be E di, vjen pra, keq. duhet me- A thu be vjen keq natë, më folën për vjerën, a thu be vjen keq modës, jo më, a thu be vjen keq babs, a thu be vjen keq gruz, më fol për gratë. Jo, unë e flas me logjikën time të ftoft. Kur flas me emocion, është tjetër muhabet. Na, kur bëm një temë, mundohem me dhënë një opinion temin të qartë, me aq informacion sa kam unë dhe me aq jetë sa kam unë. Ka që thjesht. Ka bakno agja jem, dikur i kanë, e vjetër. S'di a kënon kush tjetër, veç thote, e para moj është nëna, e dyta moj më jeti, që të dyja të mira jeni, gjithë bota ju ka zili. I mallit për një të shana. Me kene marra, po. Hajde me rëvës, kush më ne kush. Po, ale herë, për para se kush është e para, kush është e dyta. një tem tjetër që dona me e prejk, edhe herë dirë me thonë të gjitha vjarrave edhe nuseve, i gjithë janë nonat edhe motrat tona, edhe tana kanë dashni, problemin, njën e tjetër, por jena pjesë e kulturë shqiptare, edhe na jena pjesë e kësaj kulturë, kësaj histori, edhe mundona sa të pak me opinionin tonë, me lonë mendimet tona personale. Këta janë thjesht, si tha Marku, mendimet tona, edhe duhet me kënë kohë kundra betel, por është realitet që e hasim të tonë, e sotmja, edhe dikur e kalumja që i kina pas fatin të pakten, unë thamë gjithmonë që brezi jonë është një ndër brezet ma me fat, sepse i kina pa të dy ekstremet me kuptimin si ka një tu dikur edhe si janë sot. Dhe është njës perfekta s'ka, se as njëna po nuk janë perfekta, po të lumt ata që pakten, sikur në çdo gjë tjetër njëtë, se po të thamë prep, nuk jena perfekta, tanë gabojmë, tanë thojmë gjana që ka herë, i thojmë pa mendu, pënohna, por i lumi ai njeri që nuk ja bën dikuj atë që nuk dënë me ta bë ty kosh. Një atë bi shumë dakord, sepse për janë të thamë nuk bi dakord me Markun kur thotë që është trajtu keq edhe ka dashur me trajtu kaq, në qoftë se din se që është dhimbja, nuk ja uron dhimbjen kërkujt. Ky është mendim prapë. Jo, është mendimi jam personal. Shumë i saktë. Sepse Po ti thia aty ne, përpara
Jo mu, se më këtë jarë kur. Tash unë po tham për vedi, në qoftë se unë e di se si dhem një dhimbje, kur s'kisha dashur me as nuk ja uran, as nuk ja bën dikujt. Janë da gjana që nuk mund t'i mshehin. Unë besoj në të dyja, sepse si ka pas vjera të këqija, ka pas nuse të këqija, edhe një ndër thanjet është aja, nuk kanë thënë inshallah e ta kanë vjera mirë, po kanë thënë inshallah vjen nusja me kanë të marrë, se ka i herë ndoshta thjesht marr koken, marr se ka pas komen e marrë, sa ka nusja, ja diçnjeni, ja u shkatru familja, edhe no, ka ken gojdhan, ka ken e thonon, por kanë thënë që inshallah të vjen me marrësi e bereqet. Javën tjetër do bëjmë një temë vetëm për nusë. Edhe këtij emisioni të erdhi fundi, për unë Manjols, Markut, se nuk e la me fol ma për sonte, Elvisit edhe Gjoans, ju urojmë një ditë, një natë, një masdite, sepse jena në kohë të ndryshme, edhe asnjëni nuk jena të njëjtë, asnjëni jena disa në përkona të njëjta, po të tanëve kur do që jeni, natën e mirë, natja mirë, mirë dita, Mirë pashim në episodin tjetër. Podcast. Përshëndetje gjithëve, Zoti ja u prit marë. Mirë pashim. Mirë pashim.